Mirëmbrëma, mirë se vini në emisionin në Shënjestër. Do të flasim këtë mbrëmje për rrëmbimin dhe zhdukjen në rrethana të paqarta të dy 46 vjeçarëve në qytetin e Sarandës. Leonard Thodhori, i njohur si Koçole, dhe Fatmir Sulovari, i cili më herët mbante mbiemrin Krasniqi, u rrëmbyen me 6 prill të vitit 2023, pra afro një muaj e gjysmë më parë, të cilët si pas hetimeve të deritanishme i humbën gjurmët në orët e para të mesditës në fshatin Quk të Sarandës. Koçole ishte një personazh jo i panjohur për bëmat e tij në Sarandë, të lidhura kryesisht me drogën, por edhe Sulovari, i cili banonte në Tiranë, por në fakt ishte me origjinë nga Fieri, kishte një disko jashtë funksioni në qytetin e Sarandës. Të dy këta persona njiheshin për problematika me ligjin. Por si u zhdukën Koçole dhe Sulovari më datën 6 prill? Përse Fatmir Sulovari bujti në banesën e Koçoles natën përpara se të dy të rrëmbeheshin dhe të zhdukeshin pa gjurmë? Çfarë than familjarët në dëshmitë e tyre në polici dhe a ishte rrëmbimi dhe zhdukja e tyre një mesazh për ta apo për personat e tjerë? Për të folur për këtë ngjarje e cila mban të mbërthyer prej një muaji gjysmë opinionin publik shqiptar, un do të prezantoj dy të ftuarit e mi, do të kem sonte në këtë mbrëmje Glidona Daci nga Klan News, mirëmbrëma Glidona, mirë se erdhët. Dhe Fation Gjinaj, koleg nga Televizioni Syri, mirëmbrëma Fation, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit. Përpara se të shkoj tek dokumentari i cili është përgatitur re dhe me ndihmën e koleges nga Saranda Shpresa Dine, do të ndjekim me ndihmën e regjisë pamjet filmike të automjetit të rrëmbyesve të Koçoles dhe Sulovarit. Nëse i kemi gati në këto momente regjia, do të shohim pamjet e kamerave të sigurisë në qytetin e Sarandës. Bëhet fjalë për një automjet Mercedes-Benz që u përdor në rrëmbimin dhe më pas zhdukjen e dy 46 vjeçarëve, Leonard Thodhori dhe Fatmir Sulovari në Sarandë. Sikurse shikoni nga këto pamje, rezulton se automjeti me gjama të zi në pjesën e pasme të tij lëviz me shpejtësi në disa akse kryesore të qytetit, ndërkohë që në këto momente shihet pikërisht pranë një karburanti. Bëhet fjalë për orën 15:30 minuta të datës 6 prill, por sipas grupit hetues, ora e saktë është 50 minuta më parë, pra ora e kamerës së sigurisë, pra është konkretisht 14:40 minuta të datës 6 prill, që është edhe kontakti i fundit dhe pas këtij momenti për Koçolen dhe Sulovarin nuk dihet më asgjë. Ndërkohë që me ndihmën e regjisë do të shohim edhe një tjetër kënd të pamjeve të kamerave të sigurisë ku vihet re njëri nga rrëmbyesit e Koçoles dhe Sulovarit, i cili është kreti qetë në timonin e automjetit, është pikërisht ky moment kur sikurse dallohet nga këto pamje i ka të ulura mbrojtëset e diellit të automjetit e duket se është pikërisht kjo vështirësia për ta identifikuar atë. Duhet theksuar se atë ditë koha ka qenë vranë dhe me shi dhe me sa duhet kjo e ka vështirësuar dhe më shumë punën e hetuesve. Ndërkohë që më pas hetuesit thonë se në vendin e parë të këtij automjeti, i cili rezulton i vjedhur ashtu si edhe targat e tij, qëndron Fatmir Sulovari dhe në pamje dallohet të jetë kreti qet, gjasat janë që mes të rrëmbyerve dhe personave që kanë kryer rrëmbimin ka patur edhe njohje të mëparshme. Këto janë pamjet e siguruara nga emisioni në Shënjestër. Pikërisht këtu nisi edhe zanafilla e kësaj ngjarje të rëndë, e cila do të zbërthehet sonte me detaje nga emisioni në Shënjestër, sepse emisioni ka siguruar të gjithë dosjen hetimore dhe për herë të parë do flitet për atë çfarë ka ndodhur në Sarandë. Çfarë përfaqësonin këto personazhe? Çfarë ndodhi në Sarandë? A është në vërtet ky qytet kaq i qetë sa në fakt ne e kemi menduar? Cila ishte dinamika e rrëmbimit Koçoles dhe Sulovarit dhe çfarë thon familjarët në dëshmitë e tyre? Cilat janë pistat e rrëmbimit dhe vendet ku dyshohet se janë fshehur trupat e pajet të tyre? Ndjekim pjesën e parë të dokumentarit dhe kthehemi për bisedën në studio. Një metodë për të eliminuar kundërshtarët apo një paralajmërim për të tjerët, që jo vetëm ju vrasin, por dhe ju zhdukin kufomat. Në Shqipëri nuk ka ende një të dhëmë se klanet mafioze po përdorin lupa arabiankan. Apo ndryshe, shuarje naci të trupave të kundërshtarve. Një metodë e vjetër kjo, e përdorur nga Cosa Nostra në Itali. Por fakti është që shumë nga grupet kriminale shqiptare, duke imituar mafien italiane, kanë futur në mod zhdukjen e trupave të armiqve të tyre. Një teknik gati e sigurt dhe e pastër,
ku si fitim për dorët i joshja objektivit me një justifikim të qëlluar, më pas rëmbimi, vrasja dhe zhduke e trupit të ti. E gërsi e pasër, e cila ka përcen çdo skenar filmi. Kjo duke të jetë edhe historia e Leonard Thodorit, njohur me pseudonimin Koçole, dhe Fatmir Sulovarit, që më herët mban të mbiemrin e familjes Krasniqi. Dy 46 vjeçar, miq me njëri tjetrin, të cilët humbën pa gjurmë në rrethana të paqarta ende edhe sot, të njëjtën datës 6 prill 2023, në qytetin e Sarandës. Pikrisht në qytetin i cili muajt e fundit, është kthyer në eksportues të disa prej krimeve më të rënda të ndodhura në Shqipëri. Ngjarje, fjetë e të cilave, duket, se lidhen edhe me zhdukjen e papritur të Koçoles dhe miku të tij Sulovari. Por si humbën gjurmët, dy të njohurit me njëri tjetrin? Cila është e tashmja dhe e shkuara e tyre kriminale? A u bë ajo shkak për atë që konsiderohet si rëmbim dhe zhdukje e tyre? Sipas dhënave të siguruara nga emisioni Në Shënjestër, Leonard Thodori, njohur si Koçole, dhe miku i tij Fatmir Sulovari, u zhdukën pa gjurmë më datë 6 prill në afërsi të kanalit të Çukës në Sarandë. E para që ju drejtua komisariatit të policisë Sarandë për humbjen e djalit të saj, ishte nëna e 46 vjeçarit Leonard Thodori. Ajo tha për grupin e hetues se takimi i fundit me të birin kishte qenë para ditën e datës 6 prill. Kur ajo i kishte lënë djalin e saj në gjumë, në banes, bashkë me një shokun e tij të quajtur Miri, i cili kishte bujtur në shtëpinë e tyre një natë më parë, ndërsa vetë ishte nisur për tek motra e saj, ku kishte kaluar edhe mbrëmjen. Por, me të kthyer të nesërme në banes, më datë 7 prill, ajo thotë se nuk e gjeti aty të birin. Hera e fundit që e kam takuar djalin ka qenë më datën 6 prill. Leonardi para ditës do të shkonte në Sarandë pasi kishte ditën që do të merrte ilaçe te spitali i qytetit, medikamente që i merrte për shkak të përdorimit të lëndëve narkotike. Më datë 7 prill 2023 në mëngjes u uktheva në shtëpi, por nuk gjeta në banesë as Leonardin dhe as shokun e tij Mirin. Por ajo që e shqetësoi nënën më shumë se sa mungesa e pajustifikuar e të birit, do të ishte mënyra se si Leonardi kishte lënë në rrugë makinën me të cilën lëvizte. Makinë e cila u gjetë parkuar keq më datë 7 prill, pranë banesës së saj në fshatin Çuk në Sarandë. Çka rriti dyshimin tek nëna e Leonardit dhe tek familjarët, se diçka e pazakontë kishte ndodhur me të afërmin e tyre. Ditën e premte, ndërsa u ktheva në banesë pas të parkuar keq pranë banesës, makinën që Leonardi kishte marrë me qira, unë u bëra me rak dhe i telefonova gruas së djalit nëse Leonardi ishte në shtëpi. Ajo më përgjigj që Leonardi nuk ndodhej në banesë dhe se telefoni i tij dilte i fikur. Sipas gruas së tij, era e fundit që kishte folur me të kishte qenë një ditë më parë, më datë 6 prill 2023, rreth orës 13:00 të drekës, dhe që nga ky moment nuk ishte kontaktuar më me të. Ky parkim i pasakont i makinës në rrugë, të cilën Leonard Thodori e kishte marrë me qira, dhe mungesa e tij e gjatë për të marrë mjetin, u bëri përshtypja edhe banorëve të fshatit Çuk, të cilët me sa duket kishin njohje me të dhe veprimtarinë e tij në zonë. Por askush nuk mundi të hapë automjetin për të parë se çfarë kishte ndodhur. Në makinë në pamje të jashme nuk kishte gjë, ndërsa në kroskot më vonë u gjet patenta, karikuesi dhe ilaçet që përdorte djali. Kjo më bëri të dyshoj më shumë se pse ai pa ilaçe nuk ikte kurrë. Por ajo që foli e fundit me Leonardin ishte bashkëshortja e tij, e cila tha për grupin e tuaj se kontakti i fundit me të shoqin ishte para ditën e 6 prillit, kur ai e njoftoi se po kthehej nga spitali pasi kishte marrë ilaçet. Por duke qenë se sipas saj Leonardi nuk e kishte për herë të parë që vonohej, ajo nuk i dha rëndësi mos kthimit të tij në banesë. Për herë të fundit un kam folur me Leonardin ditën e njëjtë, më datë 6 prill 2023 rreth orës 11 para ditës në WhatsApp me video. Ai më tha që kishte marrë ilaçin te spitali dhe po shkonte në shtëpi. Ai po vonohej, por duke qenë se ka bërë shumë herë këtë veprim, un nuk i kushtova shumë rëndësi vonesës së tij. Pasi kaluan disa orë un u shqetësova dhe mora përsëri në telefon, por telefoni dilte i fikur. Pra si shikohet edhe nga dëshmia e gruas e Leonard Thodorit, gjithçka duket në rregull deri në orën 11 të datës 6 prill 2023. Por ndërsa ajo priste që Leonardi të kthehej në banesë, ai nuk u kthye kurrë. Madje fiku edhe telefonin. E shqetësuar, po sipas saj, pas ditën e datës 6 prill, ajo mori në telefon nënën e Leonardit, si dhe motrën e tij që banoi në Çuk. Pas kësaj unë mora në telefon vjerën time dhe e kunatën që banoi në Çuk. Kunata që quhet Leonora Meçani më tha se tente në darkë e kishte parë te shtëpia e vjerës time.
Dhe të premte në mëngjes nuk e kishte parë më. Unë komunikova me vjerën time, e cila më tha se të jente në mëngjes, Leonardi kishte qenë të shtëpia me një person me emrin Miri, por që nuk dinte më shumë të dhëna. Por ndërsa më 10 prit, nëna e Leonard Thodorit ju drejtua policisë për humbjen e të birit, të njëjtën gjë bën edhe familjar të Fatmir Sulovarit. Ai që troketi në policinë e Sarandës ishte Gëzim Krasnihi, që mban edhe generalitetet Gazmir Pëllumbaj, i cili bëri denoncim për shtukjen e vëllait të tij, Fatmir Sulovari, alias Krasnihi, që ishte edhe mik me Leonard Thodorin. I njëjti person që kishte qëndruar në një banesë me këtë të fundit, një natë para se të zhdukeshin. Apo ndryshe, personi me emrin Miri, emri me të cilin nëna e Leonard Thodorit i drejtoi mikut që kishte lënë në mëngjes në banesë bashkë me djalin, para se të nisejte motra e saj. Unë jam vllai Fatmirit dhe kemi humbur kontaktet me të që nga data 7 prill 2023. Rreth orës 19:20 të kësaj date, ne kemi tentuar të lidhemi me të, po kështu edhe më datë 8 prill, por telefoni ka qenë mbyllur. Me sa dim ne, Fatmiri nuk ka konflikte me askënd dhe nuk dyshojmë tek asnjëri, pasi ai ishte tip i qetë dhe shikonte punën e tij. Ashtu si nëna e Leonard Thodorit, edhe vllai Fatmir Sulovarit pohoi përpara grupit hetues se ata kishin qenë në shoqërinë e njëri tjetrit orët e fundit, para se të zhdukeshin në mënyrë të papritur. Me komunikimet që kemi pasur me rrethën shoqëror të vllait, ata na thanë se ai ka qenë me shtetësin Leonard Thodori. Ne kemi shkuar tek banesa e këtij shtetësi në fshatin Çuk dhe kemi mësuar nga familjarët e tij se dhe Leonardi ka humbur kontaktet me familjen. Sulovari thuhet se ishte një biznesmen pa influencë në qytetin e Sarandës. Ai ishte nga Fieri, por jetonte në Tiranë. Sipas familjarëve të tij, ai vinte shpesh në qytetin e Sarandës, pasi prej vitit 2006 ishte pronar i Disco Eldorado. Të herë, ai kishte mbritur në qytet pasi diskoja ishte prishur. Për këtë arsye, ai kishte ardhur aty bashkë me babain e tij, për të kryer shpërnguljen e të gjithë pajisjeve që kishin shërbyer në disko. Babai i tij, Hasan Krasnihi, që ishte i fundit që e takoi të birin para se të zhdukej, që konsumoi edhe kafen e fundit me të, në një nga lokalet e Xamilit, gjatë datës 6 prill. Momenti kur u ndan dhe nuk u pan më së bashku. Unë jam babai i Fatmir Sulovarit Krasnihi. Më datë 5 prill 2023, ditën e mërkurë, Fatmiri ka qenë në shtëpinë tonë në Fier. Sipas asaj që më tha gruaja ime, ai doli nga shtëpia rreth orës 10 për të shkuar në Xamil. Në të njëjtën ditë, edhe unë u nisa për në Xamil me automjetin tim, ku arrita në orën 18:30 në vendin ku Fatmiri kishte pasur diskon, por që tani është prishur. Ditën tjetër më datë 6 prill unë isha duke u marrë me materialet dhe rreth orës 16:00 u ofrua një makinë bardhë nga Gusbriti Fatmiri. Qëndruam pranë objektit për rreth një orë duke biseduar. Unë i thash Fatmirit të shkonte të më priste te lokali i Ilirit në qendër të Xamilit. Pas 30 minutash unë shkova te lokali i Ilirit dhe e gjeta Fatmirin të ulur vetëm dhe ula me të. Pas rreth 15 minutash aty erdhi edhe një person me emrin Nori dhe biseduam për rreth një orë për objektin që ishte shembur në Xamil. Pra sipas babait të Fatmir Sulovarit, takimi i fundit me të birin ishte mes ditën e datës 6 prill 2023. Kur ai u pa të largoi në këmbë bashkë me një person të quajtur Nori. Unë u ktheva te objekti, ndërsa Fatmiri bashkë me Norin u drejtuan qendrës së Xamilit në këmbë. Ky ka qenë edhe momenti i fundit që unë u takova dhe fola me Fatmirin. Ditën e premte pasi mbarova punë me materialet, unë u nisa për në Fier dhe mbërrita aty rreth orës 19:00. Ditën e shtunë 8 prill, unë mësova se në Fier kishte ardhur nëna e shokut të Fatmirit për të kërkuar djalin e saj, i cili kishte humbur kontaktet. Do të ishin këto denoncime, si edhe fakti që dy shtetasit e raportuar si të humbur nga familjarët ishin miq me njëri tjetrin, por edhe e shkuara e tyre afërt dhe e largët kriminale, që krijoi mendimin tek policia se ishin përballë një rëmbimi të dyfisht. Por si mendohet se ndodhi rëmbimi i Koçoles dhe miku të tij Fatmir Sulovari? Sipas dinamikës së ndërtuar nga grupi hetues, rëmbimi i dy miqve mendohet se u krye në vendin ku edhe u gjetë parkuar në mënyrë jo të rregullt makina e drejtuar nga Leonard Thodori, në fshatin Çuk në Sarandë. Dyshimet e policisë janë se Leonard Thodori u thirr aty nga persona me të cilët mendohet se kohët e fundit ai kishte krijuar divergjenca, ose u nxorr në prit nga njerëz të cilët ai cilësonte si të besuar, që më pas e tradhtuan duke e dorëzuar tek personat me të cilët kishte probleme. Por ajo që tashmë dihet është se përpara se të nisej në vendin ku kishte lënë për të sqaruar përplasjet, Leonard Thodori mori me vete edhe Fatmir Sulovarin, me të cilin thuhet se ndante një shoqëri të vjetër në kohë. Ai mendohet se e thiri mikun e tij të vjetër si shoqërues, pasi ky fundit kishte armë.
shka rrit dyshimin se Leonard Thodhori nuk ishte i panjohur me njerëzit që do takonte dhe rrezikun që i kanosej. Kjo mund tjetë edhe arsyeja përse Fatmir Sulovari zgjodhi ta kalonte natën përpara se të zhdukej në banesën e mikut të tij. Por duke u kthyer tek dinamika e rrëmbimit të Koçoles dhe shoqëruesit të tij Fatmir Sulovari, grupi hetues është ndalur te itinerari që ka ndjekur makina, me të cilën dyshohet se u rrëmbyen dy personat. Por herë të parë emisioni në Shënjestër publikon pikërisht ato që policia i cilëson momentet e rrëmbimit. Sipas policisë, Leonard Thodhori, të ndryshe Koçolia dhe Fatmir Sulovari u rrëmbyen pasi u futën në kurth nga kjo makinë që po shikoni edhe në pamjet e dokumentuara nga kamerat e sigurisë në zonë. Makinë me xhamatëzim, që siç vjet re, lëviz me shpejtësi në disa akse rrugore në qytet në orën 15:50. Po ku ajo që konstatohet është fakti se drejtuesi i mjetit, edhe pse koha jashtë është e vranët edhe me shi, mbante të ulura mbrojtësit e përparme kundra diellit, si në krahun e shoferit, dhe ashtu edhe atë të pasagjerit. Kjo me siguri për t'i pamundsuar policisë identifikimin e shoferit dhe më pas të personave të cilët janë pjesëmarrës në rrëmbim, apo edhe të urdhëruesve të këtij rrëmbimi të dyfisht. Një tjetër element që vjet re është se xhamat e pasëm në makinë janë të zeza, çka krijon më tej dyshimin e arsyeshëm te policia se jo pa qëllim autorët kanë zgjedhur këtë makinë për të kryer rrëmbimin e dy personave në Sarand. Në një tjetër pamje më të afërt, ajo që konstatohet është se drejtuesi i mjetit ka marrë gjitha masat që portreti i tij të mos shquhet nga policia. Ndërkohë që në vendin e parë të pasagjerit, sipas grupit hetues, dhe pse nuk dallohet mirë, ndodhet Fatmir Sulovari apo Krasniqi. Makinë Mercedes-Benz me targa të huaja, e cila nga kërkimet e grupit hetues rezulton e vjedhur, ashtu si edhe targat e saj të huaja. Nga qyrja e pamjeve filmike të marra nga kamerat e objektit GTELO rezulton se në orën 14 të datës 6 prill 2023, 50 minuta mbrapa orës reale, shfaqet automjeti tip Volkswagen me ngjyrë gri me targa AA091JC, i cili zbret nga një rrugicë e fshatit Çuk dhe futet në rrugën kryesore në drejtim të një toke anë rrugës. Në orën 14:03 shfaqet automjeti i cili zbret nga toka në anë të rrugës dhe futet në rrugën kryesore në drejtim të një toke në anë të rrugës dhe futet në drejtim të kësaj toke. Nga kqyrja e kamerave shfaqet automjeti tip Volkswagen me ngjyrë gri me targa AA091JC i cili del nga toka anë rrugës dhe futet në rrugën kryesore në drejtim nga rrethi Çukës dhe një automjet tip Benz ngjyrë zez identifikuar nga ana jon me targën AA751LV, targa të vjedhura, i cili vjen nga kanali Çukës dhe lëviz në drejtim të rrethit të Çukës, ndalon rreth 200 metra pa shkuar te vendi ku më parë kishte ndaluar Volkswagen. Në orën 14:06 shfaqet automjeti Benz i cili i afrohet dhe ndalon në krah të automjetit Volkswagen ngjyrë gri me targa AA091JC. Nga pamjet e siguruara nga kamerat numër 8 në orën 15:49, shfaqet automjeti tip Benz, ngjyrë zez, me targa AA751LV, i cili vjen nga rrethi Çukës në drejtim të kanalit të Çukës. Por ajo që i ndihmoi policinë ishte rruga e kthimit që makina Mercedes-Benz bëri, pasi doli nga fshati Sorone në Sarand, ku dyshohet se humbën gjurmët e dy personave të zhdukur, ku edhe këtë herë në ndim erdhën kamerat e sigurisë në itinerarin e kthimit që ndoqi makina. Nga kqyrja e pamjeve të siguruara nga kamerat e sigurisë në parcelat me mandarina që ndodhen rrugës për në Sorone, pa hyrë në fshatin Plak, shfaqet automjeti tip Benz, ku dallohen xhamat të zinj anësor, si dhe mbrojtësit e diellit të ulura. Automjeti lëviz në drejtim të fshatit Sorone. Xhami i përparm nga ana e pasagjerit është gjysmë i hapur dhe brenda tij arrihet të dallohet një person. Në brendësitë të automjetit nga ana e shoferit arrihet të dallohet një person i veshur me rroba gri. Targa e automjetit tip Benz YTO1114 është denoncuar e vjedhur në Greqi. Nga kqyrja e pamjeve të siguruara nga kamera të një karburanti shfaqet automjetit tip Benz, ku arrihet të dallohet qartë një pullë jeshile në cepin fundor ballor nga ana e pasagjerit. Automjeti ikën në drejtim të rrugës së vjetër për në Vlorë.
Nga qyria e kamerave të bashkisë Saran dhe të bizneseve të ndryshme është bëri mundur identifikimi i itinerarit të ndjekur nga automjeti Mercedes-Benz. Në orën 13:46 ora e kameras është 60 minuta nga ora reale, kamera e biznesit Saran da treg, shfaqe automjetin që vjen nga rruga e vjetër e Vlorës në drejtim të hyrjes së Sarandës, fshati 6. Nga pamjet e kameras të një karburanti të orës 14:47, ora është fikse, automjeti hyn në qytetin e Sarandës në drejtim të qafë 6-ës. Automjeti zbret nga qafa 6-ës dhe merr rrugën për te kanali Çukës. Automjeti lëviz më pas në drejtim të fshatit Çuk. Jemi rikthyer live në emisionin në Shënjestër, po vijojmë të flasim për rëmbimin dhe zhdukjen e Koçoles dhe Sulvarit në 6 prill të këtij viti. Gidona, a ka detaje të reja nga hetime dhe apo vijojnë kërkimet në Soronet të Sarandës? Duhet thesuar Klodi që Sparku është nisur një grup i posaçëm hetimor në bashkëpunim me drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit dhe drejtorinë e policisë së Vlorës, ku po kryen një sërë veprime hetimore, gjithashtu dhe kërkimet në fshatin Sorone, janë zhvendosur nga Vrinë në Sorone, sepse në momentet e para kishim kontrollet në Vrinë. Në fshatin Sorone është zbuluar një magazin, në të cilën hetuesit kanë dyshime se mund të jenë mbajtur dy personat të cilët u rrëmbyen më pas janë zhdukur pasi deri në këtë moment nuk ka informacione të tjera në lidhje me jetën e tyre dhe gjithashtu duhet theksuar që në atë magazin janë gjetur një sër provash, të cilat i janë dërguar për analizë nga ana e ekspertëve, ku do të krahasohen, janë gjetur gjurmë gishtrinjsh, janë gjetur gjurmë të tjera, të cilat pritet që në bazë të analizave që do të kryhen nga laboratori i policisë shkencore, gjurmët e gishtave mund të krahasohen edhe me ato të cilat ndodhen në databazat e policisë për çuar më pas në identifikimin e personave të cilët mund të jenë të dyshuar apo gjurmë gishtë që do të zbulojnë në magazin, mund të çojnë edhe në identifikimin e personave të cilat mund merren në pyetje, ndoshta mund të hedhin edhe më tepër drip. Patjetër, mund të konfirmojnë edhe praninë e dy personave të zhdukur, janë nisur provash të cilat janë gjetur nga hetuesi por duhet theksuar që deri diku janë të rezervuar në dhënien e informacioneve sepse nuk duhet që të bëhen publike për arsye se duan të ruajnë sekretin hetimor dhe gjithashtu të mos kemi dekonspirime apo largim të personave të cilët mund të jenë të përfshirë në këtë çështje. Por për të ndalur informacion policia dhe prokuroria se kujt i përket kjo magazin ku dyshohet të jenë mbajtur përpara se të fshihen trupat e tyre në një vend ende të pa njohur për autoritetet, pa kujt i përket dhe çfarë personaliteti kanë këto persona, pra janë të dyshuar, kanë qenë skeduar më herët, kanë një lidhje midis tyre dhe personave të zhdukur. Sipas informacioneve që ka pa diskutim grupi hetimor, është identifikuar pronari i magazinës, rezulton që më herët në atë magazin të jetë gjetur edhe një sasie konsiderueshme lëndë narkotike e llojit cannabis sativa, e cila është sekuestruar nga policia. Pronari rezulton një emër i njohur për drejtësinë dhe për policinë, nisur edhe nga fakti që përposa trafikimit të lëndëve narkotike është dyshuar edhe për krime të tjera nga të rënda, gjithashtu nga ana tjetër hetuesit kanë dyshime dhe informacione të cilat i kanë siguruar në rrugë operative, por në bazë edhe të veprimeve hetimore konkrete që ai të jetë pjesë e grupit të Edmond Papës, i cili u ekzekutua në dhjetor në kryeqytet, gjithashtu nga ana tjetër. Pikërisht të përplasjen me Papës dhe Aleksandër Sadika, apo. Pikërisht të paktën hetuesit në gjithë informacionet të cilat kanë siguruar dhe në provat që kanë deri në këtë moment, përpos faktit se nuk kanë gjetur endet për te fakti që vjojnë kërkime, nuk kanë gjetur endet trupat e dy personave të zhdukur, konkretisht Sulevari dhe Koçoles. Gjithashtu ata pretendojnë se ka një lidhje midis dy ngjarjeve, pra ekzekutimit të Aleksandër Sadikës dhe zhdukjes së dy personave të tjerë. Do shkoj më vonë aty, po dua të shkoj pak tek Fationi. Fation, deri tani kemi një të arrestuar, pra policia e shtetit ka një person të dyshuar i cili ka një lidhje indirekte me ngjarjen, Sofokli Bagjeri. Mendoni ju që ky është personazhi kyç që mund të hedh dritë mbi ngjarjen apo mendoni që është thjesht një personazh rastësor? Dhe që mund të kryej dënimin apo mund të cilësohet fajtor për atë pjesë, për atë segment ku ka marrë pjesë. Dhe mund të mos ketë informacion për pjesën tjetër. Si e shikon lidhur nga ato dhëna që ke siguruar nga puna jote në teren, por edhe nga dosja hetimore? Që nga momenti i daljes në patë këti personazhi, ka që një shpresë e madhe për hetuesit. Fatkesisht në duart dhe shpresën autoriteteve lizbatuese dhe të zbardhjes së ngjarjeve kriminale, sidomos kohët e fundit, kanë mbetur dy rrugë kryesore: të penduarit i drejtësisë ose zbardhja e saj në mënyrë aksidentale. Që do thotë për rastin e fundit, sjell ngjarjen e Don Boskos dhe ngjarjen me cilin jemi marrë gjerësisht të ndodhur
në një lokal në Don Bosco dhe ku u zbulua nga një tjetër operacion se bëj fjalë për një gjare tjetër dhe motive të tjera. Sofokli Bagjeri, më zgaboj, është një personazh kyç për hetimit. Por sikur se është një personazh i rëndësishëm për hetimet, ai ka vendosur edhe të kyç gojën. Ato pak deklarime që ka dhënë është kontradiktor, është i paqartë dhe nuk ka dhënë sinjale që mund të dërgojnë autoritetet policore dhe të prokurorisë drejt zbardhjes së ngjarjes. Natyrisht, ne nuk kemi shkuar për ta pyetur vetë Sofokliun, por nga ajo çfarë kemi të ditur, qoftë nga dosja hetimore, por edhe nga kontaktet me përfaqësues të hetimit apo të policisë së Sarandës, nuk ka dhënë gjë më vlerë. Ai flet për një person që i ka dhënë me qira shtëpinë që ai kishte në një farë mënyrë në administrim sepse nuk është pronë e tij. Mendon që po të bashkëpunoj me drejtësinë mund të jap më shumë detaje sa ju përket personave të cilët kanë frekuentuar këtë banesë, persona të cilët kanë hyrë dhe kanë dalë aty, automjete që mund të kenë lëvizur këta persona, pra në një farë mënyrë ju besoni vërtet që ai ka informacion të mjaftueshëm për të hedhur dritë mbi ngjarjen? Kur në qoftë se përpiqemi të krijojmë një identikit mbi personazhin e Sofokli Bagjerit, është një identikit e një personi i cili duket ndoshta ndjes për jargonin, një mash në duart e njerëzve shumë të fortë. Pak javë më parë ne kemi trajtuar këtu edhe një rast të Ulvis Kanës, zhdukje, edhe që un kam përshtypjen se Sofokliu ka patur një rol, ka patur një funksion të caktuar, por jo informacion të detajuar edhe të mirë ditur nga ana e tij. Është një person që paktën kam dyshimet e autoritetit, po i kam dyshimet edhe unë dhe ju besoj këtyre dyshimeve, që ka djeni për shumë faktorë që mund të çojnë drejt zbardhjes së ngjarjes, për të cilët ka vendosur ta kryejë. Po, krimit, po thoni. Po, por nuk ka informacion për mënyrën se si procedojnë ata që me sa duket kanë urdhëruar dhe udhëzuar kryerjen e rrëmbimit të 46 vjeçarëve. Fation, policia e shtetit ka sekuestruar jo vetëm automjetin me cilin janë rrëmbyer dy personat e zhdukur tashmë. Janë tetë automjete. Por edhe disa automjete të tjera. Në informacionet që ju keni, a janë gjetur gjurmë apo prova që mund t'i ndihmojë hetuesit për shkuar deri tek emrat e rrëmbyesve? Përgjigje përfundimtare nga analizat ndaj të cilave dhe për të cilat janë dërguar në laborator për katës por të konstatuar ndonjë element të provave, nuk ka. Por besimi ende nuk ka rënë për autoritetet, qoftë sa i përket automjeteve, qoftë të dhënave të tyre dhe gjurmëve që mund të kenë mbetur edhe aksidentalisht nga personat që mund t'i kenë përdorur dhe që kanë apo mund të jenë të përfshirë në ngjarje, por qoftë edhe në banesë, magazin për cilën folëm pak më herët dhe e kishte të ezauruar edhe materiali që ka të bëjë me prova të mundshme që mund të zbardhin ngjarjen. Deri tani nuk ka një përgjigje Klodi se çfarë dhe kush mund të ketë lënë diçka, nuk ka një identitet të zbuluar pavarësisht se shumë personazhe me mjaft ndikim të botës krimit, personazhe që mund të jenë dhe jo mundet, po ka dyshime dhe janë dyshime të arsyeshme që mund të jenë edhe prapa hekurave të përfshirë në këtë ngjarje, që i kanë marrë edhe dënime të përjetshme apo dënime masive, që mund të kenë djeni, udhëzim apo urdhërim për ta kryer këtë ngjarje. Kjo për shkak të disa faktorëve. Saranda ka qenë një qytet i qetë. Të gjithë të Saranda, po kam dhe një pyetje përpara sepse është në fakt duhet ta rikthej Sarandën si një qytet që po dëshmon se krimi organizuar është në një tjetër nivel. Koçole dhe Sulovari janë zhdukur në datën 6 prill të këtij viti, ndërkohë që denoncimi nga nëna e Koçoles është bërë në datën 9 prill, ndërkohë që vllai Sulovarit ka denoncuar një ditë më vonë. Mendoni që kjo diferencë, pra diferencë gati 3-4 ditore, e ka dëmtuar hetimin e këtij rasti? Patjetër që po. Do të thonë elementi i parë që përballesh me një hetues, prokuror qoftë apo oficer i policisë gjyqësore qoftë, që kanë të bëjnë me raste të tilla të ngjashme të zhdukjes së personave apo të rrëmbimit dhe familja në duhet kuptuar edhe konteksti se flasin në dëshmitë të tyre thonë që e kanë përsëritur disa herë, por pak të njoftonin se ku janë, edhe duke e neglizhuar që mund të përmendën, kjo është një gjë shumë e dëmshme. Dhe për sa i përket të kohës në dispozicion të hetuesve për të zbardhur diçka që nuk mund të zbardhet pas të kalojë, janë 72 orë nga kallëzimi i parë dhe 24 më shumë rreth 90 orë
që nga momenti i humbjes së kontaktit të fundit dhe të familjarit fundit, madje njëra prej familjeve vendos të trenonsoj një ditë më pasi njëra prej familjeve e vendos në DNI që jemi duke kërkuar djalin dhe na kanë orientuar për të ardhur tek ju sepse dim që ka qenë në prezencë djalit tuaj. Është mjaft të dëmshme për hetimin, ka patur ndikim dhe rol, sidomos sa i përket dinamikës dhe se si janë kryer lëvizjet e tyre, por që hetimi do ta zbar besoj edhe këtë diferencë. Lidona, janë sekuestruar 10 kamera sigurie, ne transmetuam disa nga pamjet filmike. Si e konsideroni ju faktin që ekspertët që merre me këtë çështje nuk kanë arritur të sqarojnë ose më saktë të zbardhin diçka nga kamerat e sigurisë? Janë realisht kamera të dopta, autorët janë kujdesur që të shfrehin fytyrën, pra çfarë ka ndodhur në këtë aspekt? Do të theksuar që spari edhe automjeti që ju publikua gjatë ditës së sotme ka lëvizur në disa nga rrugët kryesore, është koha e vrentur, janë kujdesur që makinat janë me xhama të zinj, të përdorin mbrojtësit e diellit në mënyrë që mos identifikohen, pra gjithçka ka qenë e planifikuar dhe e mirë menduar nga të gjithë personat të cilët janë përfshirë në këtë çështje. Janë në 10 raur kamera sigurie të sekuestruar, janë analizuar, por deri në këtë moment pamjet e kamerave të sigurisë nuk kanë dhënë rezultate konkrete për të çuar në identifikimin e personave, edhe pse në rastin konkret ne kemi dyshime të paktën e tuaj si thekson edhe në dosjen e timore në dyshime që ata kanë që është sulovari i cili po drejton të automjet, gjithashtu nga ana tjetër ata kanë dyshime që në makinë kanë qenë edhe persona të cilët mund të jenë të përfshirë në rrëmbimin dhe zhdukjen e tyre, sepse të paktën dyshimi kryesor i tuaj është që nuk ka pasur një rrëmbim të mirëfill, ashtu siç jemi mësuar të shohim kryesisht në qytetin e Vlorës apo edhe në qytete të tjera dhe ngjarje të tjera ku kemi pasur të bëjmë rëmbim dhe zhduke personi, por hetuesit janë të bindur dhe të qartë dhe të saktë që sipas tyre mes dy personave të zhdukur dhe personave të cilët kanë organizuar rëmbimin dhe zhdukjen e tyre kanë pasur njohje dhe nuk ka pasur le të themi një lloj frike apo druajtje apo konflikt mes tyre të janë marrë me dhunë. Hetuesit janë të qartë që gjithçka ka ndodhur duke qenë se ka pasur njohje mes tyre. Normalisht që kamerat e sigurisë ndoshta do t'i kishin ndihmuar hetuesit, po të kishin pasur një pamje më të qartë, mund të çonin në dallimin në një gjurmë, tatuazhi, unaz apo një le të themi detaj tjetër që mund të çonte në identifikimin e këtyre personave. Deri në këtë moment kemi ngelur në këtë kuadër pasi pamjet e kamerave të sigurisë nuk kanë dhënë rezultat. Rezultat deri diku që mund të çojë hetuesit në zbardhjen e kësaj ngjarje janë në të paktën dëshmitë që kanë marrë nga personat të cilët kanë parë duke hyrë dhe duke dalë nga vila e marrë me qira në Nivic, ku Fationi sqaroi që është i përfshirë pronari agjencisë Fokri Baxherri i cili nuk ka ndihmuar. Ai pretendon se ka lidhur kontratë me një nuk ka lidhur kontratë notariale, po vilën e ka dhënë me qira një personi me emrin Bledi pa i njohur. Që këtu nis problematika e parë. E para është fakti që hetues familjarët e kanë denoncuar me vonesë, e dyta është që Baxherri nuk ka pasur deklaratë notariale dhe nuk ka një emër konkret kush e ka marrë shtëpinë me qira, ndërkohë që Odisea Dukshi është personi është vllai i pronarit të vilës në Nivic, i cili shprehet se ka parë makina luksoze të hynë dhe të dalin, përgjithsisht me xhama të zi, ka dëgjuar zhurmë muzike të lartë për gjatë ditës kur ka ndodhur rrëmbimi dhe zhduke personave dhe gjithashtu. Në fakt është një automjet Range Rover, mos gabohem, madje flitet në Sarandë që ka lëvizur edhe me fenelina policie, po kjo mbetet ende pa konfirmuar. Ende nuk është sqaruar edhe nga vetë kam dhe një pyetje përpara se të pyes më pas Fationin për Sarandën, se çfarë po na tregon ky qytet. A e ka të qartë prokuroria se cili ishte personi ose më saktë shënjestra kryesore apo rrëmbyesit kishin qëllim të rrëmbenin dhe të zhduknin të dy, pra edhe Koçolen edhe Sulovarin? Duke qenë se Koçole dhe Sulovari ishin miq, pa diskutim që mbetet ende e paqartë edhe për vetë hetuesit. Dyshimi kryesor të çonte Koçole, duke qenë se ishte ky personi i cili do të shiste një tokë dhe priste një sasi, një shumë të konsiderueshme parash për ta marrë nga blerësit, ka pasur debate për çështjen e pronësisë së tokës, duke qenë se Koçole e kishte në pronësisë bashkë me një mikun e tij dhe gjithashtu kemi mungesë të dokumentave nga ana hipotekës sa i përket pronësisë, ka pasur një konflikt. Ky është dyshimi që ka pasur konflikt për çështjen e parave. Por gjithsesi, ende nuk është e përcaktuar qartë nëse kemi të bëjmë me sulovarin të cilit ju shëmbë dhe diskoteka që kishte në qytetin e Sarandës, edhe pse ai gjunjë një biznesmen i fuqishëm në këtë qytet. Saranda kohët e fundit përgjithsisht të gjithë zona bregdetare shqiptare kemi parë që qoftë Durrësi, Shëngjini
apo pjesa tjetër e Bregdetit, tashmë është shëndruar në një moll sherri mes grupeve kriminale për të marrë pjesën e Bregdetit dhe për të marrë pronat në zonat bregdetare. Dalim pak te Bregdeti Fationa, është Saranda një qytet kaq qetë sa na është dukur ndër vite apo këto ngjarjet e fundit po tregojnë që krimi i organizuar ka shkuar në një nivel tjetër edhe në këtë qytet ashtu sikurse Vlora, Durrësi e tjera me radhë. Dua ta nis me dy fjali, nëse më lejon, nëse Kruja është e njohur për fenomenin e tritolit, Shkodra për të fajdeve dhe pasojave që vijnë prej saj, apo Elbasani edhe Fieri si rrugë kalimi të trafikut të rëndësishëm të kokainës në rajon dhe në Europë, qarku i Vlorës shquhet për personat e zhdukur edhe nëse në Belgjikë kërcet arma për një hasmëri në Elbasan, apo në Elbasan kërcet arma për një konflikt kokaine në Amerikën Latine, në Vlorë zgjidhen dhe janë zgjidhur një sër situatash, fatkesisht të pas bardhura në qarkun e Vlorës, ku përfshihet edhe Saranda, që janë të pas bardhura me 10 persona të zhdukur, mes të cilëve edhe femra dhe vajza. Por të dal... Ta po thoni që në këtë qark, në mesin e këtyre të zhdukurve, janë edhe dy personazhet për cilët ne kemi ndërtuar edhe këtë emision. Naturisht edhe zanafila e gjithë kësaj nuk ka dyshim, kam përshtypjen, që ka të bëjë pikërisht me të pak të njërin për i personazheve që mund të jetë edhe personazh potencial me informacione të rëndësishme për grupe kriminale që veprojnë në Vlorë edhe në krajinat përreth. Për të kthyer tek pyetja, sa i përket situatës në Sarand, por jo vetëm, edhe në vijën bregdetare përgjatë jugut të vendit, deri pak kohë më parë, Saranda ishte një qytet i bukur, i qetë, ku shpesh raportohej nga mediat edhe për zbritjen edhe ankorimin e anijeve turistike, një qytet që t'jepte atë pastërtinë dhe virgjërinë e plazheve të saj, edhe të paktën prej disa kohësh gjërat kanë lëvizur. Gjërat që kanë lëvizur, se në qoftë se flasim, kemi patur shumë pak raste të krimit të qytetit të Vlorës dhe të përplasjeve kriminale në Vlorë që janë zhvendosur në Tiranë. Mund përmendim me gishta 2-3. I mbyllin aty për aty. Por thua këto nga nisesh Fation, nga ngjarjet e fundit që kanë ndodhur? Për shembull, mund të rendisësh një apo dy ngjarje të rënda? E kundërta po ndodh me Sarandën. Është e qartë që në segment të tillë, në përvi bregdetare të tillë, përvi kalimi të trafikimit të drogës të tillë, kanë ndodhur vrasje në Tiranë. Po janë të dokumentuara për mes dosjeve hetimore. Janë vrasje që ka ndodhur në mënyrë mafioze me tritol tek rreth rrotullimit i Tegut. Aleksandër Sadikaj dhe pak kohë më tej Edmond Papa që vritet me dyshime të arsyeshme dhe të dokumentuara para të dokumentuar si shenjë hakmarrje. Pra, nuk di ta them që vrasja e Edmond Papës është në një farë mënyre ngjarja e parë që na dëshmoi një Sarand tjetër, një Sarand që krimi i organizuar qëndronte në heshtje, i pa mediatizuar, po ndërkohë me këtë ngjarje dolin si përfaqe dhe prodhon her pas herë ngjarje. Prodhon her pas herë. Shiko Klo, dua të cek edhe diçka tjetër. Qytetet të vogla si Sarandës, si qyteti i, çfarë them unë, po të sjell qytetin e Rrëshenit, po të sjell, po të marrë qytetin e, nuk e di, Gramshit, si pika që janë të ngjashëm, Librazhdi, janë qytetet të vogla që nëse ndodh një ngjarje kriminale, dhe pas disa kohësh ndodh një tjetër ngjarje kriminale, është e pamundur të mos ketë lidhje me njëra tjetrën. Sepse ajo që është, sepse interesat aty përputhen diku, sepse kundërshtari i njërit është kundërshtar edhe për dikë tjetër. Nuk di ta them nëse zhdukja e Sulovarit edhe tjetrit Krasniqit ka pikërisht lidhje me ato çfarë janë ndërruar si përplasje në Tiranë me dy raste që përmenda. Por është një moment për të reflektuar, është një moment për të insistuar dhe për ta zbardhur këtë ngjarje. Dhe për ta kthyer vëmendjen në autoritetet. Dhe për ta kthyer, dua të sill dy raste të tjera në fakt në Sarand. Në pak minuta publicitet mbaroi logjikën. Ka patur edhe dy shpërthime tritoli, një banesë disa objekt disa katësh, hotel Bizanti. Po që ishte në fakt shumë me bashkëpronar që shembet si shpërthim disa katësh shembet me 30 kg u raportua nga autoritetet atyre. Dinamit, një tjetër pak kohë më parë që është arrestuar njëri, por gjithmonë ka mbetur në heshtje sa i përket gjetjes së provave dhe fakteve. Motivi kryesor. Dhe motivin kryesor të shpërthimit të një tjetër vile që s'më vjen në emri tani, Lefter Lefteri.
etj. Janë gjarje që ndodhin në një qytet shumë të vogël dhe natyrisht është e pamundur që në qytete të tilla ta shohësh ngjarjen të përjashtuar nga tjetra ose të mos ketë element që i lidhin diku. Shkojmë në pak minuta publicitet dhe do të rikthehemi sërish për pjesën e dytë të emisionit në Shënjestër ku do të flasim për rrëmbimin dhe zhdukjen e 2-46 vjeçarëve në qytetin e Sarandës. Cilët janë personat e dyshuar për rëmbimin dhe zhdukjen pa gjurmë të Leonard Thodhorit dhe Sulovarit? A kanë lidhje ata me biznesmenin ekzekutuar në dhjetor të 2022-shit në kryeqytet Edmond Papa? Cilat janë pistat kryesore që policia dhe prokuroria po heton në lidhje me këtë ngjarje dhe përse hetuesit kanë kthyer syt nga Shkodra, por gjithashtu edhe nga një burg i sigurisë së lartë, prej nga dyshohet se mund ketë ardhur edhe urdhri për rrëmbimin e tyre. Do të ndjekim pjesën e dytë materiali dhe kthehemi për bisedë në studio. Por cili ishte problemi që personazhi i njohur si Koçolja kishte me persona të cilët më pas kryen rrëmbimin dhe zhdukjen e tij dhe të mikut që e shoqëronte? Dhe cilët ishin personat me të cilët ai thuhet se ishte në konflikt? Dhe pse Leonard Thodhori nuk nuhati asgjë nga ajo që do t'i ndodhte? Ajo që do të çonte grupin hetues në zbulimin e njërit prej autorëve dhe arrestimin e tij, do të ishin pikërisht lëvizjet e makinës Mercedes-Benz, të cilët çuan policin drejt fshatit Nivic në Sarandë. Dhe drejt emrit të shtetasit Sofokli Bagjeri, i njohur shkurt si Sofo. Banuese edhe ky, po në fshatin Nivic. Por cila është lidhja e Sofokli Bagjerit me rrëmbimin e dy personave në Sarandë? Se grupi hetues ka krijuar bindjen se ai dha dëshmi të rreme për këtë ngjarje. Dhe pse ai ka vendosur të kyç gojën përpara hetuesve në lidhje me këtë rrëmbim? Sipas grupit hetues Sofokli Bagjeri, mendohet se u ka vënë në shërbim personave që rrëmbyen Koçolën dhe Sulovarin, banesën që kishte marrë me qira në fshatin Nivic në Sarandë. Banesë në pronësi të shtetasit Strati Dukshi, në borën e së cilës u gjendet edhe makina Mercedes-Benz, që dyshohet se transportoi dy personat drejt bazës ku u zhdukën gjatë rrëmbimit të tyre. Unë Leonard Thodhorin me Novkën Koçole e njoh vetëm fizikisht si banor i qytetit të Sarandës, por nuk kam pasur kurrë marrëdhënie me ta, po kështu as me shtetasin Fatmir Sulovari. Në lidhje me shtëpinë në Vic, është e vërtet që kam qenë ndërmjetës në qiramarrjen e biles së shtetasit Strati Dukshi. Më datë 11 janar 2023, në zyrën e agjencisë ku punoj, ka ardhur një shtetas me emrin Bledi, që donte të merrte me qira një banesë ose një vilë për një vit në periferi të Sarandës. Unë i ofrova këtij personi, që jetonte në Kanada, vilën e Strati Dukshit, por duke qenë se nuk kisha foto, shkuam me pam nga afër. Pasi rënë dakord me çmimin, ky personi tha Strati Dukshit se pagesën një vjeçare të qiras do e merrte tek stacioni autobusëve në Athinë. Por Sofokli Bagjeri nuk tha asgjë tjetër për grupin hetues, duke vendosur të heshtë. Ndërsa i tha se shtetasin me emrin Bledi nuk e pa më pasi ky fundit i lanë tavolin kontratën e qiras. Madje Bagjeri heshti edhe për makinën Mercedes-Benz, që u gjetë në oborin e vilës në Nivic, me të cilën dyshohet se u rrëmbyen Leonard Thodhori dhe Fatmir Sulovari. Sofokli Bagjeri dyshohet se banesën e marrë me qira në fshatin Nivic se ka vënë në shërbim të personave të dyshuar si autor të rrëmbimit dhe ndoshta vrasjes së Koçoles dhe Sulovarit. Ai akuzohet se ka gënyer gjatë marrjes në pyetje nga policia pas shoqërimit me disa të rinj të tjerë nga Saranda, si persona që mund të kenë dieni mbi ngjarjen e rënd, të cilët janë kryesisht lidhje shoqërore e disa personave me precedent penal që dyshohet se fshihen pas rrëmbimit të 2-46 vjeçarëve. Sipas policisë, Bagjeri është njeriu kyç që nëse flet, mund të zbardhë jo vetëm rrëmbimin e Koçoles dhe Fatmir Sulovarit, por edhe të një ngjarje tjetër të rëndë, në të cilën deri për fshirë njëti automjet Mercedes-Benz, që dyshohet se është përdorur gjatë rrëmbimit të 46 vjeçarëve. Kjo ngjarje është ajo e vendosjes së një sasie eksplozivi në banesën e 54 vjeçarit Lefter Lefteri, njohur ndryshe edhe me generalitetet AF Skulla. Ku çuditërisht del se Sofokli Bagjeri është shok me djalin e pronarit të banesës së cilës ju vendos eksploziv. Ndërsa grupi hetues kërkon prova se kush fshihet pas automjetit që u gjetën në garazhin e banesës së Bagjerit në Nivic. Automjeti që siç tham, rezultoni përfshirë në ngjarjen e rrëmbimit dhe të tritolit. Por që me qëllim humbjen e gjurmëve, është tentuar të lyhej dhe të ndryshohej ngjyra. Pasi janë futur në kurth, mendohet që Leonard Thodhori dhe Fatmir Sulovari
janë transportuar për në fshatin Sorone dhe të jenë mbajtur në disa stalla bahtish, që janë në pronësi të një personazhi problematik në zonë, i cili së fundmi është pjesë edhe një fashikulli hetimor, që lidhet me dy ngjarje të rënda të ndodhura në Tiranë. Stane, që më herët thuhet se janë përdorur për fshehjen e sasisë së drogës që kalonte në Greqi. Aty ku mendohet se Leonard Thodhori dhe Fatmir Sulovari janë brarë dhe më pas trupat e tyre janë zhdukur për të mos u gjendur edhe sot. Shkak fillestar për këtë rëmbim dhe më pas zhdukje të trupave, thuhet të jetë bërë një tokë që Koçolja, në këtë rast Leonard Thodhori, kishte shitur në Sarand, parcel me një vlerë të konsiderueshme, për të cilën ai thuhet se ka kërcënuar personat me të cilët ishte në këtë marrëdhënie, se nëse nuk do t'i jepnin paratë, ai do të rrafente krimet që kishin kryer. Dyshimet e policisë janë se dy të rëmbyerit janë brarë dhe trupat e tyre janë fshehur në fshatin Vrin. Aty, ku prej ditësh kryhen kërkime intensive, jo vetëm nga policia, por janë edhe familjarët të cilët privatisht kërkojnë, por edhe protestojnë që ngjarja të zbardhet dhe të gjenden trupat e të afërmve të tyre. Por kush ishin Leonard Thodhori dhe Fatmir Sulovari që mbante dhe mbiemrin Krasniqi? Leonard Thodhori, për të cilin qarkullojnë vetëm këto dy foto, njëra që i përket rinisë të tij të hershme, është një personazh i panjohur në qytetin e Sarandës. Ai njihej në rrethin shoqëror me pseudonimin Koçole dhe kishte hyrë problemeve me ligjin që në rinin e tij, siç ishin ngjarjet e tmeshme që u shënuan gjatë vitit të mbrapsht 1997. Ku gjatë këtij viti, ai thuhet se ishte pjesëmarrës në masakrën e Qafë Gjashtës, një nga ngjarjet më të rënda që u dokumentua gjatë vitit të zi, kur armët ranë në duart e bandave kriminale të cilat zotronin territorin, midis tyre edhe në jugun e Shqipërisë. Prit ku mbeti i vrar, oficeri i policisë Gjergj Mehmeti, i cili më 4 mars 1997 po u thonte në të njëjtën makinë me shefin e komisariatit të Vlorës, Sokol Bishga, dhe oficerin tjetër të policisë Eduard Aliaj, të cilët një ditë më parë ishin dërguar nga Ministria e Brendshme për të ringritur stacionin e policisë në Sarandë, pasi ishte marrë në dorë nga bandat. Por, në pamundësi për ta bërë një gjë të tillë, ata vendosën të kthehen nga Qafë Gjashta, aty ku u ndaluan nga personat armatosur, të cilët i zumprit makinës së efektivëve të policisë. Ku pas një shkëmbimi zjarri, mbeti i plagosur rënd Gjergj Mehmeti, të cilin bandat i adogjën trupin të gjallë në makinë. Dhe u mor peng për 2 javë oficeri tjetër Eduard Aliaj, i cili, pas ju keq trajtuar rënd, u lirua vetëm nëpërmjet negocimit. Por, edhe pse ishte pjesëmarrës në atë masakër, Leonard Thodhori, në atë kohë 18 vjeç, thuhet se nuk ishte i përfshirë direkt në ngjarje. Ai nuk u dënua kurrë për masakrën e Qafë Gjashtës, por kjo nuk e pengoi në vazhdimin të kishte një civil të pasur në radhët e krimit. Në vitin 2003, ai ishte i pranishëm në makinën që drejtohej nga Andrea Gjini, para se ky i fundit të briste biznesmenin Jaho Bajo. Por në vitin 2003, ai u arrestua për moskallëzim krimi për një tjetër ngjarje të kryer nga Andrea Gjini. Më pas ai u arrestua në akuzat për vjedhje dhe mashtrim, por edhe për trafik të lëndëve narkotike, ku duket se ishte i përfshirë në grupet fuqishme kriminale që qarkullonin në zonën e Sarandës. Por krahas kësaj veprimtarie, Leonard Thodhori thuhet se ishte edhe vetë përdorues i lëndëve narkotike, fakti që e pranojnë edhe familjarët e tij, të cilët thonë se ai merrte medikamente për shkak të varësisë që kishte krijuar nga droga. Të njëjtën CV të lidhur me drogën, duke se kishte edhe miku i tij Fatmir Sulovari, që mbante edhe mbiemrin Krasniqi. Ai ishte dënuar më parë për armbajtje pa leje dhe plagosje lehtë me dashje. Por herë të fundit, Sulovari ishte përballur me drejtësinë në muajin prill të vitit 2022. Ku gjatë një kontrolli të ushtruar në automjetin e tij në Lushnje, policia gjeti në mjetin e tij BMW X5 një sasi lëndë kanabis sativa të ndarë në doza gati për shitje. Ndërkohë që nëna e Leonard Thodhorit thotë se ditën kur konstatoi se djali nuk gjendej, shokët e tij e kanë ndaluar në rrugë dhe i kanë thënë se të ejnte në mbrëmje më datë 6 prill. Nga numri i Leonardit i ka marrë Fatmir Sulovari, i cili u ka kërkuar mall që nënkuptonte drogë. Para se të vija në polici që të njoftoja për humbjen e djalit, ditën e sakt nuk e mbaj mend, unë shkova në qytetin e Sarandës te spitali i qytetit dhe pas kësaj unë nisa për në banesë. Gjatë rrugës në vendin e quajtur Rrethi i Gajdarit në Sarandë, unë takova shtetasin Niku Beduli, që është shok me Leonardin. Pas pak minutash pranë nesh erdhi një person i panjohur nga unë dhe pas 5 minutash edhe një djalë, të cilit Niku ju drejtua me emrin Butçja. A i tha Nikut që thua nënës se ky është Leonardi dhe i tha që ditën e njëjtë në darkë ka telefonuar Fatmiri nga numri Leonardit dhe i ka thënë, do na sjellësh mall këtu, se do ylli. Por Bumçja ishte përgjigjur se nuk kishte dhe ja ka mbyllur telefonin. Pas kësaj bisede Niku u largua dhe më coi në shtëpi. Rrugës më tha që të mos mërzitesh se Leonardi do të kthehej. Por për t'ju kthyer edhe një herë pistave të mundshme të rëmbimit, grupi i hetues mendon
që një ndër to lidhet me dy vrasje të bujshme të ndodhura në një kohë fare të shkurtër, që zanafillën e ka në Sarand dhe të trafiku i lëndëve narkotike që vinte prej këtij qyteti. Policia beson që në ngjarjen e rrëmbimit të Koçoles dhe të Sulovarit të ketë gisht Ledjan A, njohur edhe me generalitetet Eldjan A, personi i cili del edhe në dëshminë e nënës Aleksandër Sadikaj, si implikuar në ekzekutimin e tij më 11 qershor të vitit 2022 tek rreth rrotullimit Tegut në Tiranë, nga shpërtimi një sasie të madhe eksplozivi që ishte montuar në makinën e tij, ku grupi hetues beson se Leonard Thodori kishte dieni të plot për atentatin me eksploziv ndaj Aleksandër Sadikaj, si dhe njerëzit që e organizuan. Njerëz të lidhur me trafikun e drogës që kalonte nga kanali i Çukës në Sarand në drejtim të Greqisë, ashtu si edhe Aleksandër Sadikaj, nga Memaliaj, që mbante pseudonimin Sancho, por edhe Edmond Papa, një biznesmen nga Saranda, i cili u qëllua për vdekje vetëm 6 muaj më pas, më 16 dhjetor 2022, në lagjen Selitë në Tiranë, teksa qëndronte në lokal duke konsumuar një kafe në pritje të familjarëve të tij. Narkotrafik me destinacion Greqin, me të cilin duket se ishin të lidhur edhe i rëmbyri Leonard Thodori dhe personat të cilët organizuan më pas zhdukjen e tij dhe të mikut që kishte marrë me vete. Personat të cilët ishin të investuar direkt në vrasin e Aleksandër Sadikaj. Ekzekutim për të cilin duket se ka pasur dieni edhe Leonard Thodori edhe pas konflikteve për një pronë në Sarand, që kishte me këta persona, duket se i ka kërcënuar këtë të fundit se do i kallëzonte në lidhje me dienin që ai kishte për ekzekutimin me eksploziv të Sanchos në Tiranë. Çka duket se i ka friksuar keq asaj ata, që deri dje ishin bashkëpunëtor për të menduar deri edhe rrëmbimin e tij. Ndërkohë që duket se rrëmbimi i Fatmir Sulovarit të ketë qenë jashtë planifikimit. Në lidhje me ekzekutimin e Aleksandër Sadikaj, ai thuhet se 3 ditë para se të eliminohej, qëndroi në hotelin në pronësitë e Edmond Papës në Sarand. Të dy këta personazhe të lidhur me trafikun e drogës që kryej në Greqi. Sipas informacioneve që nëna e Sadikaj dha për grupin e hetues, djali i saj nuk ishte qenë i vetëm në këtë hotel, por ai ndodhej në shoqërinë e dy personave të tjerë, që identifikoi si Lediani dhe Gino. Lediani, i cili këshilloi Sadikaj që makinën e tij tip Golf të bardh ta çonte në fshatin Kurja në Fier, te magazinat e dajes së Edmond Papës, me qëllimin, sipas nënës së tij, për ta rregulluar pasin defektit teknik që kishte automjeti. Kjo ishte edhe arsyeja përse ditën e ekzekutimit, nëpërmjet shpërthimit të telekomanduar, Aleksandër Sadikaj nuk lëviste me makinën e tij, por me një automjet tip Mercedes-Benz. Aty ku sipas ekspertëve, në serbatorin e makinës ishte vendosur një sasi prej 500 gram tritol. Disa muaj pas atentatit, nëna e Sadikaj, në bazë të hetimeve private që familja kreu, kërkoi të takojë personalisht Ledianin. Pas vrasjes së djalit tim Aleksandrit, kam kërkuar që të takohem me Ledianin, të cilit i kam quar fjalë nëpërmjet Xhinos. Ky i fundit më ka thënë që Lediani kishte fshirë të gjitha rrjetet sociale dhe nuk dëshironte të më takonte. Lediani nuk i doli në takim nënës së Sadikaj, as kur ky e fundit shkoi të takojë personalisht në hotelin Blue Sky në Sarand, në pronësitë e Edmond Papës, që tashmë edhe ky ishte ekzekutuar. Pasi pash që Lediani nuk donte të më dilte në takim, ndodhur në këto kushte kam shkuar vetë tek hotel Blue Sky në Sarand, por edhe këtë herë ai nuk më ka dalë në takim, për arsye të cilat nuk më i bëri të njohura. Po ndërsa grupi hetues i ngriti të gjitha dyshimet mbi një konflikt të mundshëm për drogën midis Sanchos dhe Papës, dëshmia e fundit e dhënë nga nëna e Aleksandër Sadikaj solli për grupin hetues në vëmendje edhe një tjetër pistë. Atë të një toke që djali i saj kishte bler pranë Tegut në Tiranë, por që e pretendonte edhe Lediani. Bisedë që Gino, sipas nënës së Sadikaj, e kishte bërë me djalin e saj pak minuta para se të vritej, ku Sadikaj i kishte treguar në telefon një tokë që familja e tij kishte në pronësi pranë qendrës së njohur tregtare në Tiranë. Në dosje thuhet se kjo mund të ketë lënë të pakënaqur Ledianin dhe njerëzit e tij përreth, me këtë rast edhe Edmond Papën. Një version i mundshëm ky, pa lënë mënyrën edhe konfliktet e tjera që palët mund të kenë pasur në afera të ndryshme. Ndërkohë që siç del nga dëshmia e nënës, Gino i ka pohuar se Edmond Papa dhe njerëzit që i rinë afër janë të rrezikshëm, pasi ndër të tjera mbajnë edhe lëndë shpërthyese. Kjo rriti edhe më shumë dyshimet te nëna e Aleksandër Sadikaj, se vrasësi i të birit ishte Edmond Papa dhe njerëzit pranë tij. Një histori gati e ngjashme kjo me atë të rrëmbimit të Leonard Thodorit dhe Fatmir Sulovari, ku ashtu si në rastin e Sadikaj sërish në skenë del një tokë që Thodori kishte shitur në Sarand, por që në këmbim nuk ishte marrë paratë, për të cilën edhe në këtë rast pretendime del të ketë pasur edhe personi me emrin Lediani,
që dyshohet të jetë rëmbyesi i tij dhe i Fatmir Sulovarit. Kushka dyshohet të jetë bërtoka që Leonard Thodori kishte në Sarand, që ua kishte shitur këtyre personave, të cilët me sa duket, pasi i kanë bler tokën me letra, nuk i kanë dhënë në këmbim parat. Çka mendohet se Koçolja i ketë kërcënuar ata që do të ishin pengmarrësit e tij, se nëse nuk u paguanin lekët e tokës, do të fliste kundër tyre dhe do të rrëfente për krimet e kryera prej tij, që me gjas janë disa të tilla. Por Ledian A nuk mendohet të jetë personi i vetëm që rrëmbeu Koçolën dhe mikun e tij, pasi policia beson se pjesë e grupit kriminal është edhe një shtetas nga veriu i vendit. Në këtë ngjarje, hetimet flasin për një të dënuar me burgim të përjetshëm që ka drejtuar nga qelia operacionin për rrëmbimin e dy personave në Sarand. Policia beson që Thodori edhe Sulovari janë marrë fillimisht me mirëbesim në makinë, pasi Sulovari që ndodhet në vendin e parë të makinës, duke t'i qetë në pamjet filmike që ata kanë siguruar nga kamerat e sigurisë, në itinerarin që makina e rrëmbyesve kanë ndjekur në qytetin e Sarandës. Për të hedhur dritë mbi këtë ngjarje të rëndë, janë marrë në pyetje miqtë e biznesmenit të vrarë Edmond Papa, të cilët më herët janë marrë në pyetje edhe për ekzekutimin e Aleksandër Sadikaj. Personat e shoqëruar shumica janë me precedent të theksuar kriminal për prodhim dhe shitje narkotikësh, kultivim bimësh narkotikësh, trafik mjetësh motorike e të tjerë. Në lidhje me kërkimet për gjetjen e trupave në zonën e Vrinës dhe të Konispolit në Sarand, policia thotë se u drejtua në këtë zonë pas dëshmisë së një personi, i cili gjithsesi nuk pranoi të japë më shumë detaje se ku ishte kryer groposja e dy personave të rrëmbyer. Policia u orientua në drejtim të këtij fshati pas dëshmisë së një personi që ka dhënë detaje në lidhje me zhdukjen e dy personave, por ai ka refuzuar të tregojë vendin ku ata janë groposur. Mbi bazën e dëshmive, policia ka mundur të sekuestrojë në një magazin në fshatin Nivic një automjet tip Mercedes-Benz me të cilën dyshohet se janë rrëmbyer Thodori dhe Sulovari, ku për të fshehur krimin autorët e kishin lyer automjetin me ngjyrë tjetër. Për familjarët, tashmë nuk ka asgjë më shumë rëndësi se sa gjetja e trupave, dhe ata të kenë mundësi të bëjnë nderimet e fundit familjarëve të tyre. Atë që kërkuan edhe në takimin me drejtuesin e lartë policisë së shtetit, Muhammed Rumbullaku. Nuk na intereson se kush që ishte pjesa tjetër, na intereson vetëm trupat. Të gjejmë trupat, të gjejmë shtëpi dhe faqe. Jemi rikthyer live në pjesën e dytë të misionit në Shënjestër, sikurse pat nga materiali, hetuesit dyshojnë se në këtë ngjarje janë të përfshirë edhe shtetas nga Shkodra, të cilët dyshohet të jenë pjesë e një grupi kriminal që drejtohet nga një i dënuar me burgim të përjetshëm. Glidona, përse hetuesit ngritën dyshimet e para për pjesëmarrje të shtetasve të qytetarëve apo anëtarëve të grupeve kriminale nga Shkodra të përfshirë në këtë ngjarje që në pamje të parë duket si e pabesueshme, pra nga Shkodra që shkojnë përfshirë në një ngjarje të rënd kriminale, cila ishte pika kryesore kyçe që i drejtoi hetuesit drejt kësaj piste. Pika kyçe që i ktheu hetuesit, le të themi, lart përfshirë në një grup kriminal i cili ka bazën në qytetin e Shkodrës, por drejtuesin e ka në një nga burgjet e sigurisë lart, i dënuar me burgim të përjetshëm. Duhet theksuar që janë dëshmitë marrë nga qytetarët e zonës, sepse normalisht, duke qenë se po flasim për nga njëri skaj në skajin tjetër të Shqipërisë, është dialekti i cili i identifikon. Përgjithsisht shkodranët e kanë theksin e tyre dhe aksentin e tyre të dallueshëm kudo që të shkojnë. Duke qenë se në 99% të rasteve asnjëri prej qytetarëve të Shkodrës nuk e ndryshon dialektin e tyre, kanë qenë dëshmitë të cilat i kanë dhënë persona të cilët janë marrë pyetje nga ana e grupit. Saranda është zonë turistike, sigurisht që mund të ketë edhe Shkodran, mund të ketë nga të gjitha zonat, mund të ketë edhe të huaj. Po periudhën e fillimit të prillit ku nuk ka nisur, nuk është çelur sezoni turistik, sepse sezoni turistik çelet zyrtarisht në fillim të muajit të maj, dhe për këtë arsye dyshimi kryesor i hetuesve që janë të përfshirë edhe persona nga qyteti i Shkodrës, persona me rekord të theksuara kriminale kryesisht në çështjet e trafikut të drogës, por gjithashtu edhe krime të tjera të rënda, të cilat janë duke hetuar, janë hetuar janë grupe kriminale të cilat shfaqen persona në ambiente të ndryshme, në lokale apo në restorante apo në ambiente të tjera në Sarand. Të paktën sipas pamjeve të kamerave të sigurisë dhe dëshmive që kanë marrë grupi hetimor, personi i cili të paktën për njërin prej tyre ka deklarim konkret që është
përgjithsisht nga qyteti i Shkodrës dhe përshkruhet si një person i dobët me mjekër, është person i cili është takuar me vllajin e pronarit të vilës në Nivic, në momentin kur i ka kërkuar atij që të ndryshonte pompën e ujit, duke qenë se kishte probleme, dhe ishte një person i cili ka qëndruar tek porta kryesore, pasi nuk ka lejuar askush të shihynte dhe të shikonte çfarë ka ndodhur brenda ambienteve të vilës, gjatkohë si ishte marrë me qira. Dëshmitarët ose personat e pyetur nga grupi hetimor deri në këtë moment pretendojnë se kanë parë disa makina luksoze të hynin të dilin, por kryesisht makina të cilët ishin me xhama të zinë dhe të pa identifikuara, nuk mundeshte dot të dalloje se kush janë personat e tjerë, të cilët janë të, le të themi, janë persona të cilët drejtojnë automjetin apo persona të tjerë të cilët mund të jenë pasagjerë në automjete. Hetuesit kanë dyshime që kemi të bëjmë me grupe kriminale, të cilat ose persona të skeduar për ngjarje të rënda kriminale, persona të cilët janë skeduar dhe të njohur për autoritetet për çështjet e trafikut të drogës. Se të duhet theksuar, dyshohet që kanë vepruar për interes, pra kundrejt parave apo kanë patur një konflikt me dy personat e zhdukur. Ka disa pista kryesore Klodi, që cilat janë duke u hetuar nga ana e hetuesve deri në këtë moment, është çështja për një pronë e cila ishte në shitje nga Leonard Theodori, i cili njihej me pseudonimin Koçolja. Ishte kjo pronë për cilën pretendohej se është në bashkëpronësi me një personazh tjetër mik po ashtu i Koçoles, dhe gjithashtu nga ana tjetër flitet edhe për një sasi dhe një shumë të konsiderueshme parash, e cila nuk është dhënë. Gjithashtu nga ana tjetër, duke qenë se Theodori ishte person i skeduar për shkak të shkuarës së tij, përfshirë në disa ngjarje të rënda kriminale, por gjithashtu edhe çështjet e trafikut të drogës, hetuesit kanë dyshime që ai mund t'i ketë kërcënuar persona të cilët nuk i kanë dhënë shumën e parave për pranë. Për çfarë ka kërcënuar? Që mund të tregonte për krimet për cilët ai kishte dieni, sepse ai i njihte shumë mirë. Të paktën hetuesit kanë dyshime. Në mënyrë po më thoni Glidona që mund të ishte një i penduar i drejtësisë së radhës dhe kjo i ka trembur më shumë rrëmbyesi. Ndoshta kjo ishte edhe pista kryesore të cilët hetuesit e kanë në tavolinë që Theodori dhe mund të ishte personi i cili mund të bëhej një penduar i drejtësisë dhe ndoshta mund të çonte në zbardhjen e disa ngjarjeve kriminale të cilat kanë mbetur pa autor. Ngjarje kriminale të cilat kanë ndodhur në qytetin e Tiranës, në Fier po ashtu në Saran dhe në Vlorë, është qarku i Vlorës që tek Fationi. Sërish tek detajet, po dua të pyes Fationin. Me çfarë ju keni parë edhe nga dosja edhe nga pamjet filmike, a është i njëjti mekanizëm që është përdorur Fationi edhe në rrëmbimet e tjera? Pra, a veprohet kështu në të gjitha rastet? Merret një makinë vjedhur, në një farë mënyrë merren persona të panjohur për zonën, veprojnë në mes të ditës pa u trembur fare dhe zhdukin trupat e personave që rrëmbejnë? Apo ka mënyra të tjera që mund të jenë shfaqur në Vlorë apo qytete të ndryshme të vendit? Zakonisht praktika është e njëjtë. Përdoren personazhe fundor fillimisht dhe dua të përgjigjem me këtë rast të komentoj edhe pak atë çfarë diskutuat pak më përpara sa i përket personave që mund të jenë marrë ose mund të jenë përfshirë drejt në këtë ngjarje. Zakonisht jemi mësuar të trajtojmë edhe raste kur persona që janë përfshirë kanë qenë të paguar, kanë qenë të instruktuar, të udhëzuar dhe të urdhëruar, sepse kanë patur një çmim dhe e kanë vënë në jetë planin për llogari të një grupi kriminal. Në këtë rast nuk e shoh kështu. Unë e shikoj si një grup i fuqishëm interesi që ka rrjetin e tij, natyrisht përfitimet ndahen në proporcion ose ndahen sipas hierarkisë që ka grupi. Fundorët nuk kanë zakonisht informacione dhe në këtë kontekst e shikoj unë që persona që janë përfshirë drejt për drejt në rrëmbimin. Por jeni mendimi që është një krim i organizuar apo jo? Është patjetër që është një krim i organizuar. Të gjitha rrethana dhe dinamika flet për diçka të tillë. Imagjinojnë, sot për sot nuk kemi një opsion zyrtar se ku ka ndodhur takimi dhe çfarë ka ndodhur në atë takim. Domethënë, është diçka e cila është përdorur edhe mekanizmi dyshohet i njohjes. Që autorët kanë patur, ose paktën persona që kanë kontaktuar 26 vjeçarët, të kanë patur kontakt dhe njohje me ta, të kanë patur ndoshta edhe marrëdhënie besimi. A mendoni Fation që policia është angazhuar sa duhet për zbardhjen e këtij krimi të rëndë që duhet thënë po shfaqet shumë shpesh, sikurse ju e theksuat edhe më herët, sidomos në qarkun e Vlorës, por nuk mbetet pas edhe Tirana apo zona e veriut të vendit? Sa i përket zhdukjeve, për shkak kemi patur edhe në Shkodër zhdukje etj. Me radhë. Mendoni që policia po bën maksimumin? Nuk është gjë e hatashme të shohësh drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit të mbërrinë një qytet të vogël si Sarandës. Është në fund fundit detyra e tij, përgjegjësia e tij dhe përgjegjshmëria në raport me ushtrimin e funksionit në rastin e zotit Rumbullaku, që ka vlerësuar ngjarjen në mënyrë maksimale. Do të cilë në vëmendje disa takime që ka patur me familjarët.
Por kjo nuk do thot që s'është angazhuar policia, kjo do thot që është angazhuar edhe në maksimum në këtë vështrimin tim. Por ku qëndron problemi? Policia nuk ka kapacitete. Dhe në disa qarqe ka edhe problematika të theksuar, sa i përket organikës saj, sa i përket mjeteve dhe logistikës për zbardhjen e ngjarjeve kriminale. Duke që sharake, por në rastin e kësaj ngjarje, në djenin tim është kërkuar asistime edhe nga Kosova. Për pajisje inteligente ose verifikuese që i kanë vetëm ata dhe për qendrën Luhanskë. Dhe policia shqiptare nuk i disponon, po thoni? Nuk i disponon dhe nuk i ka disponuar ndonjëherë. Janë përdorur dronë me rezolucion të lartë për kontrollin e territorit, për gjetjen e trupave dhe nuk ka patur asnjë konstatim rreth kësaj. Një lloj droni që është i vetmi në dinin time që ka në dispozicion policia shtetit, është profesional. Po duhet thënë që është edhe zonë vështirë. Pjesa ku po kërkohet Sorone, për shembull, fshati Sorone është një vend që shumë e vështirë, vila ku dyshohet ose magazina ku dyshohet që ata janë pra trupat e tyre ose personat e rëmbyer, zonë vështirë. Duhet ta pranojmë këtë fakt. Nuk ka një lokacion që mund ta përqendrosh në 100% të kapaciteteve, atyre pak kapaciteteve që kemi. Në këtë rast dua të them edhe një koment pavarësisht se anë shënjestër në vetvete është një emision që flet mbi faktet normalisht, edhe kam përshtypjen që nuk abuzoj. Dua ta sjell në situatë të sigurt që ne bazohemi mbi të dhëna zyrtare dhe pa diskutim dëshmi ekskluzive jo vetëm nga dosjet hetimore, por edhe nga protagonistët e përfshirë apo që kanë dieni mbi ngjarjet. Megjithatë, kthehemi tek rasti që krahasuese sa i përket logjistikës, nuk do dal nga tema, po ndoshta më lejohet pak ironi. Ne kemi, unë personalisht dhe gjithë ne besoj, kur dëgjojmë që dikujt i rritet rroga dhe i rritet, si thua, parametrat e kushteve në punë, logjistika e punës, është i kënaqur, i bëhet qefi. Nuk është se nuk na u bë qefi edhe për investimet e fundit që u bën në rrogat e ministrave dhe deputetëve. Nuk e prisnim, por nuk... Po sikur të mendojmë pak edhe nga policia. Sepse shkollaj të flasësh rendi gjithë ditën edhe dalësh, marrësh repartë të caktuara kur ke atë për të mos përsëritur ngjarjen e potamit, të bësh show nëpër xhiret edhe për plazhet e Shqipërisë me motoskafe. Po duhet të qëndrojmë pak këtu Fation, sepse unë kuptoj gjithë problematika që ju thoni, por ngjarjet e zhdukeve janë të vështira për të zbardhur. Po të ecim kësaj logjike, të gjitha zhduket, thuajse të gjitha zhduket kanë mbetur pa zbardhura. Mendoni që ka të bëjë, mendoni se krimi është sofistikuar dhe nuk lëgjurma, apo mendoni vërtet që për shkak mungesës së kapaciteteve policia është në pamundësi për të zbardhur këtë ngjarje dhe për të patur autor të mundshëm? Unë e di që ju më jepni të drejtë në ato që sapo thash pak më herët, dhe me këtë rast besoj që me këtë që do të them edhe do ma konfirmoni se nëse do ishte investuar në logjistikën e policisë, nëse do ishte investuar në kuadrin e hetimit të ngjarjeve të tilla kriminale, nuk do ishte edhe kaq e vështirë. Nuk do ishte edhe kaq e vështirë. Ka problematika shumë të theksuara në strukturat e zbulimit. Ka hendeqe pafund, por natyrisht janë të vështira. Janë të vështira dhe vështirësia duke përllogaritur edhe faktin që policia që kemi është kjo që kemi, i ka pamundësuar zbardhjen e shumë ngjarjeve. Dhe fatkeqësisht unë shikoj edhe këtë ngjarje si një gjë që do zgjas edhe për një fakt tjetër që mua më dhimb ta them, por që ka të bëjë me familjarët. Të gjithë familjarët kur ndodh diçka e tillë, larg qoftë, i kanë shpresat dhe ushtrojnë edhe presionin thonë sa ndaj autoriteteve që zbardhin ngjarje të tilla, por pak japin rol në zbardhjen e tyre. Kalimi i kohës, nga momenti i zhdukjes së 2-46 vjeçarëve, 6 prill, jemi tashmë më thuajse më shumë se një muaj gjysmë më vonë, e dëmton hetimin? Edhe një herë. Kalimi i kohës, nga momenti i zhdukjes së tyre, e dëmton hetimin? Mendoj që jo vetëm e dëmton hetimin. Unë e përmenda në hyrje të kësaj bisede, Klod, dhe po e përsëris deri diku. Vetëm ngjarje të tilla, por edhe ngjarje kriminale në tërësi, historia e ngjarjeve të fundit ka treguar se vetëm një i penduar i drejtësisë ose një ngjarje tjetër kriminale që lihet një shenjë ose një gjurmë aty ka dërguar në zbardhjen e ngjarjes në fjalë. Dhe unë mendoj se nëse kjo ngjarje kriminale do të zbardhet, shpresat nuk i kam të mëdha, do të ketë një zinxhir ngjarjesh të tjera që do të kenë gishtin e akuzës drejtuar. Natyrisht, pra mund të ndikojnë në zbardhjen e ngjarjeve të tjera të rënda. Mos çuditemi që masat për ngjarje të tjera dhe që të dalin nga ndonjë i penduar, të caktohen në burgjet e sigurisë lartë në vend,
një mas tjetër përveç dënimi që mund kënë, apo të ndonjë personazhi që kërkohet për 23 ngjarje të tjera dhe që lokacionet mund të dërgojnë në Amerikën Latine deri në Dubai. Litona, duhet ta mbyllim së bashku. Një nga personat e dyshuar nga ana e policisë së shtetit, por edhe prokurorisë, është një personazh i njohur i botës krimit, pronari i magazinës ku dyshohet të jenë mbajtur dy të rrëmbyerit. Ai është një personazh i cili më herët është akuzuar si pjesëmarrës në atentatin mafios ndaj Aleksandër Sadikaj. Mendoni që ngjarjet për shkak të këtij personazhi janë të lidhura me njëra tjetrën dhe zbardhja e zhdukjes së Koçoles dhe Sulovarit mund të sjellë efekt zinxhire dhe zbardhje në ngjarjeve të tjera? Dhe a mund ta thuash disa detaje mbi këtë personazh? Emisionin në shënjestër sikur se ju e pat në fakt është treguar i kujdesshëm pa e zbuluar identitetin e plot për të mos dëmtuar hetimin. Pra, më shpjego pak personalitetin e këtij personi dhe më pas lidhjen apo dyshimet që mund të jetë i përfshirë dhe ngjarje të tjera. Të paktën sipas informacioneve që vijnë nga ana e grupit të hetimit dhe skedën e ti kriminale, ku duhet theksuar që është e pasur me ngjarje të rënda, ishte skeduar për disa krime, është skeduar për çështje të trafikut të drogës, sepse në magazinën ku dyshohet që kanë humbur gjurmët së fundmi 2-46 vjeçarët aty ku hetuesit kanë arritur deri në atë pikë, ata persona, ky personazh është një person kyç që nëse do të gjenden prova dhe fakte të cilat janë në laboratorin e policisë shkencore dhe nëse do të provohet që dy të zhdukurit kanë qenë aty, ndoshta ky person mund të çojë edhe arrestimi i tij dhe nëse do të bashkëpunojë me drejtësinë mund të çojë edhe në zbardhjen e ngjarjes qoftë Aleksandër Sadikat, por gjithashtu nga ana tjetër, sipas informacioneve që kanë hetuesit, ai ishte pjesë e grupit të Edmond Papës që mund të çojë edhe në zbardhjen e disa ngjarjeve të tjera të cilat kanë ndodhur më herët. Në çfarë qytetesh kanë ndodhur këto ngjarje, nëse ka një hartë policia për këtë? Kryesisht janë ngjarje të cilat kanë ndodhur në qytetin e Sarandës për përplasjet për çështjet e trafikut, qytetin e Vlorës ndjes për përplasjet për çështjet e trafikut të drogës. Është qyteti i Fierit ku ka edhe origjinën grupi i Edmond Papës, sepse do theksuar Klodi dhe një detaj shumë interesant. Përgjithsisht personazhet të cilat janë të njohur në botën e krimit ruajnë gjithmonë një profil të ulët në publik dhe njihen në publik ose në qytetin ku ata jetojnë si biznesmen. Kishim rastin e Papës, i cili kishte edhe një hotel në Sarandë dhe një aty si një biznesmen, ndërkohë që nga ana tjetër rezulton të jetë një personazh i cili ishte marrë kryesisht me çështjet e trafikut të drogës. Për të ndalur pak tek ajo që tha Fationi të shpresat e policisë, un kam shpresa që kjo ngjarje do zbardhet shumë shpejt, sepse hetuesit të paktën në komunikime që un kam pasur janë shumë të bindur që janë në rrugë të mbar për të çuar në zbardhjen e ngjarjes. Nëse do zbardhet që të ndodh, duhet fakte sepse do duhet pritën rezultatet nga policia shkencore dhe gjithashtu nga ana tjetër ata kanë dyshime që kanë prova dhe fakte të forta në dorë që do të çojnë në zbardhjen e kësaj ngjarje, do të kemi zbardhjen e vrasjes Aleksandër Sadikat me eksploziv dhe gjithashtu dhe ekzekutimin e Edmond Papës. Faleminderit Glidona Daci për gjithë kontributin që dhatë në emisionin në shënjestër. Faleminderit Fation Gjinaj nga Syri Televizion, të nderuar teleshikues, ky është emisioni në shënjestër për këtë mbrëmje. Bashkë do të rishihemi të mërkurën e ardhshme në orën 19:30 minuta me të tjera ngjarje dhe histori. Deri atëherë, natën e mirë.